Dy javë para finales, tensioni në shtëpi vërehet çdo herë e më shumë. Jo, kërkosh mu s'mundën me ma thonë atë fjallë! Kërkosh! Apo, me ofër, apo, dhe me lexime mu hare lexime bashkë. Jo, jo, vishë ka të zajtë. Qa ke qaj me dorë? Helio, ma. Në që se ty shkërmenja ka për regullës, dhe jashtë. Të tjera raporte po vihen në pikë pyetje. Se disa jo, keqin vihen për të lojnë aja të tatine. I paske analizu ndrysh. Jo, jo, të kom analizu të keqin vihme. Jo, i paske analizu ndrysh. Svidat e vlajt të madh i kanë sprovuar banorët seriozisht. Kush largohet nga një prej nominimeve më të forta deri tash? Rëfimi i Berandos dhe një surprizë pas 3 muajsh. Big Brother VIP Kosova, sonte, ora 21.